Komuna e Tuzit përkujtoi 20-Vjetorin e sulmeve terroriste të 11 shtatorit. Komuna e Tuzit organizoi një orë komemorative për nder të 20-Vjetorit të sulmeve terroriste të 11 shtatorit në shtetet e bashkuara ku humbën jetën edhe tre malësorë si Mon Detvuka, Rok Camaj dhe Mon Gjombalaj. Në mesin e të pranishme, përveç familjarëve të rënëve ishte dhe zëvendës ambasadori ambasadës së shtetet e bashkuara në Maltëzi, shkelqësia e tij zoti Chris Carber, përfaqësuesit e ambasadës së Republikës së Kipris të Republikës së Kosovës. Komemoracioni filloi minuteshin ndër të viktima në fjalën e tij shefi I zyrës për diasporën Mark Lucionaj mes të tjerësh tha se përkujtimi I trebive të Maltësisë është një detyrë morale që tashmë për herë të parë po organizohet institucionalisht nga Komuna e Tuzit, ndërsa në fjalën e tij kryetari I Komunës së Tuzit zoti Nik Gjeloshaj lajmëroi se kanë filluar procedurat për vendosjen e gurit memorial në nder të tre të rënëve në mënyrë që Maltësia të dëshmojë se nuk I harron bitë vet. Sot po kujtojmë këtë ngjarje të hidhur që ka ndodhur 20 vit dhe jemi mirënjohës për lidhjen e ngushtë të komunitetit të Tuzit me Shtetet e Bashkuara. Përveç se qytetar nga 61 shtete, sot kujtojmë në veçanti tre anëtarë të komunitetit ton që I humbën atë ditë të mëshme, theksoi Carver.